Veleciku i Koplikut ka marrë një fitore shumë të rëndësishme duke mundur në shtëpi i Voren, rivalin direkt të mbjetesës në kategorinë e parë. Sfida mes tyre u luajt në fushën sportive reshit rusi të Shkodrës dhe shoqëruar nga një luftë e fortë sportive. Realisht me atë çfarë prodhoi në fushën e lojës, Veleciku i drejtuar nga trajneri Ardit Rustemaj e meritoi fitoren. Koplikasit arritën të shënojnë golin e avantazhit në limitin e pjesës së parë me autor Banushen, duke mbyllur këto 45 minutësh me shifrat 1-0 në favorin e tyre. Ndërkohë pjesa e dytë ka qenë edhe më shumë e dyluftuar, pasi miq nga Kamza këmbgulën shumë për të gjetur golin e barazimit, ndërsa nga ana tjetër Koplikasit jo vetëm që nuk lejuan prekjen e rjetës, por me aktivizimin e të riu të shpuza krijuan presion në porton mike. Madje ato kishe një mundësi të artë për të dyfishuar avantazhin, por ekzekutimi perfekt nga një koditje e standarte në distancë nga ana autorit të golit Banushaj, u ndal nga shtylla e majt pingule e portierit Mik Vata. Përfundimisht e gjithë ndeshja mbyllet me fitoren minimale 1-0, por shumë të rëndësishme të Veleçikut. Fitore kjo e para në kampionat, e cila së bashku me barazimin e marrë me Dinamo në shtëpi, i ngre Koplikasit në kuotën e 4 pikve. Kena marrë 3 pik me kundërshtar direkt. Ne kena lojen me Voren, me Partizanin B, me Shiakon, me Orikumin. Të janë kundërshtar tonë. Dhe do të tentojmë me nalë dhe me marrë pikë edhe tek ekipet që janë pretendente për katërshën e partë grupit. Janë neshe të qia këta, janë neshe shumë delikate. Diferenca është e ngushtë mes dy ekipeve dhe fitoj ekipi që ka bëjë më pak. Objektivi jonë është mjetesa. Ne kena çdo neshe, kena luftë. Ne shkojmë çdo neshe të luftojmë, të marrim pikë. Kjo është objektivi jonë.